Përshëndetje nxënës, po takohemi sërish bashkë. Ju tashmë më njeni, unë jam mësuesja Teuta Zeqiri Gashi. Sot, nga lënda e matematikës, do të zhvillojmë një sinë mësimore me titull Numrat qashifror, të cilën ju e keni në librin bazë faqe 31. Hap librin bazë faqe 31. Pra, ju thamë që titulli i njësisë sonë për sot është numrat qashifror. Çfarë janë numrat qashifror? Ju e dini se numra gjashifror janë ata numra të cilët kanë 6 shifra. Pra vetë titulli na tregon që numri gjashifror është ai numër i cili ka 6 shifra. Lexojmë numrin e paraqitur në ekran. Pra 754.316 përmban 700 mishe, 50 mishe, 4 mishe, 3 qinqe, 1 djetëshe dhe 6 njëshe. Në qovë se provoni të hidhë një zarin 6 herë radhazi, ju do të fitoni një numër 6 shifror, njësoj si që veproj edhe tjali të cilin e kemi në ekran. Të shohim se cili numër ka fituar aji nga gjuajtjet e zarit. Pra, aji ka fituar numrin 654.321. Detyra me numër 2. Lexoj. Numri që ka 800 mishe, 70 mishe, 9 mishe, 600 mishe, 50 mishe dhe 3 njëshe është numri 879.653. Bëjmë edhe një tjetër kërkes nga detyra e dytë. Numri që ka 700 mishe, 010 mishe, 0 mishe, 900 mishe, 010 mishe dhe 5 njëshe është numri 700.905. Tani shohim edhe detyrën 3. Numri 937.482 ka 900 mishe, 30 mishe, 7 mishe, 400 mishe, 80 mishe dhe 2 njëshe. Kërkesën tjetër nga detyra 3 e bëni ju vetë. Detyra me numër 4. Lexojmë kërkesën. Do shkruajmë para ardhësin dhe pas ardhësin e numrave. Numri 800.000 para ardhës ka numrin 799.999, kurse pas ardhës ka numrin 800.001. Po numri 643.500 kë ka para ardhës? Ka para ardhës numrin 643.499, kurse pas ardhës ka numrin 643.501. Numri 280.001 para ardhës ka numrin 280.000, kurse pas ardhës ka numrin 280.002. Numri 599.999 para ardhës ka numrin 599.998, kurse pas ardhës ka numrin 600.000. Të tjerat i vazhdoni ju vetë. Detyra me numër 5. Sa shifra duhet i ndaj shkruajmë shifrës 4 që ajo të paraqes? 100, mishe, 10 mishe, 100 mishe. Që shifra 4 të jetë në vendin e 100-ve, asaj duhet i ndaj shkruajmë 2 shifra. Dhe në rastin ton, ja kemi ndaj shkruar 2 0 dhe kemi fituar numrin 400. Që shifra 4 të jetë në vendin e mishëve, duhet ja ndajshkruajmë 3 shifra dhe në rastin ton ja kemi ndajshkruar 3 0 dhe kemi fituar numrin 4000. Në mënyrë që shifra 4 të jetë në vendin e 10 mishëve, asaj duhet ja ndajshkruajmë 4 shifra dhe në rastin ton ja kemi ndajshkruar 4 0 dhe kemi fituar numrin 40.000. Që shifra 4 të jetë në vendin e 100 mishëve, asaj duhet ja ndajshkruajmë 5 shifra dhe në rastin ton ja kemi ndajshkruar 5 0 dhe kemi fituar numrin 400.000.
Detyra e gjashtë kërkohet që të kryhet në fletore. Lexojmë kërkesën. Disbërthejmë numrat 5 shifror. Shembulli i thënë në ekran është kështu. 685.324 është i barabart me 600.000 plus 80.000 plus 5.000 plus 300 plus 20 plus 4. Pra numrin 685.324 e kemi shkruar si shumë me mbledhor. Marim edhe një detyr nga tabela. 354.968 e shkruajmë si shumë me mbledhor. Pra, numri 354.968 shkruhet si 300.000 plus 50.000 plus 4.000 plus 900 plus 60 plus 8. Detyra tjera i vazhdoni si pas modelit që ne ju solëm. Detyr shtëpije. Plotësoni faqe 21 fletore pune nga matematika. Ka që kishim për sot, sa i takon numrave 6 shifror. Miru pafshim herën tjetër.